këngëtare e njohur Ledri Vula së fundmi ka publikuar këngën e tij më të re, të titulluar Paranormal, në rreshtat e së cilës flet edhe për një ish partnere, por nuk dihet nëse bëhet fjalë për Sara Hoxhën apo Dafina Zeqirin. Në videoklipin e këngës, në një moment artisti shihet i veshur me të zeza, por Sara Hoxha, e cila nga burimet e sigurta bëhet me dije se është një ish partnere e Ledrit, nuk e kalon me kaq. Teksa postoi në Insta Story një foto e veshur me të zeza, influencerja ka thëmbuar hapur ish partnerin duke thënë që e zeza nuk është ngjyra e mërzisë, por është poetike. E zeza nuk është e mërzitshme, është poetike, ka shkruar Sara krahas fotos, foto e cila u morë si një thumb pas publikimit të këngës së re të Ledrit.